Agjencia e Trajtimit të Pronave ka marrë gjithmonë aq fonde sa ajo ka llogaritur që do t'i nevojiten për të kryer kompensimin e pronarëve. Kështu që nuk ka munguar financimi për nevojat që ka pasur Agjencia e Trajtimit të Pronave. Gjithmonë janë dhënë aq sa ajo ka pasur nevojë. Edhe vitin e ardhshëm do të jetë një sasi fondi që mund të shpërndahet, sepse ajo që ka ndodhur është që në jo pak raste fondet kanë mbetur, janë transferuar vitin pasues për shkak të mosndarjes së tyre. Po sepse ka disa vështirësi në fakt, të themi edhe këtë, ndoshta duhen edhe disa ndryshime ligjore, cilat do propozohen më vonë edhe ndoshta do të vijnë në zbatim. Edhe që mund të japin, le të themi, një tjetër hop, dhe mund të... Besoj që do të japin një hov edhe më të shpejt kompensimit të një shpronarëve. E qartë, zonja Stefa, apo mendoni që do të ketë një shtyrje të afatit sa i takon procesit kompensimit të pronave? Po, në djenin time është marrë një iniciativë ligjore që të shtyhet afati... Për dosjet pa vendim, i referoni apo gjithë procesit kompensimit? Gjithë procesit. Duke qenë se përfundon në 2026-ën? Po, po. Dhe do të ketë një rivendosje në afat? Afati nuk është vendosur akoma, po ka një iniciativë ligjore që do të shtyhet afati për...